بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Gjitha falënderimet i takojnë Allahut të madhëruar. Ai është i vetmi i denjë dhe meritor për të qenë i lavdëruar dhe i adhuruar. Përshëndetjet dhe bekimet janë për të dërguarin dhe të zgjedhurin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Familjen, shokët e tij dhe gjithë ata të cilët me mirësi dhe sinqeritet pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit kësaj bote. Allahun e falenderojmë që na e mundësoi që sonte të takohemi në këtë termin të rregullt, e i cili do të jetë inshallah me lejen e Allahut shoqërimi jonë i fundit me surën An-Naml. Me sonte po e përfundojmë, edhe pse ka mbetë shumë çka pa u thonë, po duke qenë se o zgjatë shumë shoqërimi, kam përshtypjen se do gjana pak ma kryesore që a kena pas nevoj, respektivisht që a kena pas mundësi i kena marë, e me lejnë Allahot nga takimi i radhës dhe të vazhdojmë me ndonjë sure tjetër, insha Allah. Krejt kjo që ka kena folë, pa dyshim që ka nevoj me bo një përmledhje, duke qenë se cila sure e Kuranit i ka porosit, i ka mesajet e veta, dhe se cila sure e Kuranit në një farë mënyre është shkollë edhe specializim në veti, se cila sure e Kuranit e ka atë orientimin e përgjithshëm që na e jep për një apo për më shumë prej atyne punëve tona cilat ne si besimtarë kemi nevoj me i ditë sa ma mirë që është e mundun, të e pas parasysh se në përmjet veprimtarisë tonë synojmë me arritë knatësinë e Allahut fuqiplot. E knatësia e Allahut nuk arrihet të i bo punt do si do. Knatësia e Allahut nuk arrihet të i bo punt shkele shka. Pra të arsye Allahu nuk e kalon vetën të pa njoftën. E kemi thonë disa herë, po kam qefë qitu me e lidhë. Allahu, ekzistenca e ti nuk është e pa njoftën për njerion. Do thonë njerion natyrshëm, vjen në përfundim, hiq pa shku në shkollë, hiq pa ngu ders, hiq pa një që ka pas pejgamber ose ka pas shpallje, njeriu e din se ka Zot. Kjo ekzistencë e ka një krijues. Mirë po, ajo që është e natyrshme edhe njerëzore, edhe logjika, nuk e qojnë njerin ma largë se që kjo nivel. Allahu, për mos me mbet i pa njoftën, i pa pranum në mesin e njerëzve, e ka prezentu vetën, edhe ju ka të regu njerëzve kush është Allahu. Këte e ka bo me shpallje. Po Allahu kër është prezentu, ka folë për vetë që është Zoti i gjithësis, pastaj ka folë për vetë që është Zoti i cili e meriton adhurime, e meriton që njerëzit të nënshtrohen, të njohen edhe të pranojnë. E tash kë adhurim, edhe kë nënshtrim, nuk bëhet si mbas tekeve të njerëzve. Njerëzit mendojnë se me rëndësi është besosh se Zoti ekziston. Jo, nuk është kjo me rëndësi. Kjo është një lloj themeli, po kur një njeri, kur ka dashtë me ndërtu diçka, nuk është ndalë në nivelin e themeleve. Me dashtë me marru një shpi, me thonë, Allah e qita themelin edhe u kry muhabeti. Jo, s'mjafton, nuk mund është me ustrehu. Në më thonë, është një themel, por nuk është i mjaftueshëm, për arsye se Allahu pastaj i ka edhe ato që i takojnë, që në një farë mënyrë janë obligimet tona si njerëz. Dhe Allahu nuk ja kalon asë një njerit hapsiren, që ajtë zxedhë që është donë me i dalë Allahut në takim. Ose të zxedhë njeriu që është donë me adhuru Allahut. Pra të arsye thashë, për me arritë knatësinë e Allahut nuk mundu më ndryshe, përveç që ashtu që është Allahu ka lyp prej neve. Dhe më thërë, Allahu i ka lyp prej neve do pun, na duke i qunë në vend ato pun, me sinceritet të gjithësese. Dhe ashtu si Allahu i ka kërku, vetëm ashtu e arrim knatësin e Allahut fuqiplot. Kretë këto e thash për me e botë qartë, ate që e potencova në fillim, se surët e Kur'anit, tematikat e Kur'anit, janë projekte në vete, janë shkolla, specializime në vete, ku se cilën për e tyne gjdo njëni ka mundësi me e shfrytëzu
për me u aftësu për diçka shumë të rëndësishme në jetë. Kurani, të nërë vlazen, me dashë na me thonë, Kurani ka ardhë për me na kalzu që shkohet në gjennet. Kjo pa dyshim që është esakt. Mirë po me bo dikush me pas një konsideratë. Edhe me mendu me thonë, po Kurani po folë ka vesh për gjennet, vesh për te i vdekjes, atëherë kjo bëhet e pasakt. Edhe është gabim. Për çfarë arsye? Për arsye se jeta e kësaj bote, edhe jeta e përtejme, ahireti, nuk kanë shkëputje në kuptimin e linjes, vijes, drejtimit edhe kahjes në cilën besimtari duhet me ecë. Na mundu me thonë është shkëputje, kur njeri vdes, s'ka më me bo vepra, por edhe ajo nuk është shkëputje e madhe për arsye se është vetë transformim. Njeriu kur të vdes më nuk bën vepra, po pe ati momenti që ndahet shpirti prej trupit, prej ato momenti ai fillon me i shiju frytet e veprave të veta. Kur gjatë tjetër nuk ndodh. Do të thonë linja vazhdon me mbet e njëjtë. Kështu që nëse themi Kurani na mëson çu shkohet në xhennet, atëherë Kurani na mëson çu shkohet në xhennet se na piktoi fillojmë rrugën e xhennetit. Nëse njeriu deri në momentin e fundit të jetës tij, pra deri në momentin e daljes, ndarjes nga kjo botë, nuk e ka ndjekur rrugën e xhennetit. Ai në momentin që i mshël syt, është fjala në momentin që vdes, i bëhet shumë e qartë sa i vërtet pas ka qenë Zoti. Sa i vërtet pas ka qenë ahireti, xhenneti, xhehenemi, sa i vërtet pas ka qenë vdekja. Edhe në atë moment spoku tu bazon atë që ka mësuar Kurani, në atë moment sigurisht çdo njoni beson. Po jo s'do njonit i mjafton. Nuk i krym punë. Pse? Se janë disa qaste maherët. Janë ato qaste cilat përfundojnë me ardhin e shpirtit në fytë. Do thonë nëse njeri ju besan edhe thot la ilaha illallah, para se mjarë shpirtit në fytë, i pranohet. Nëse thot la ilaha illallah, në momentin që i ka ardhë shpirtit në fytë, edhe pse nuk jem shumë i sigur se sa është e mundur një gjoj e tjilë, mirë po të u bazun disa nxarje, shembuj që na i jep Kurani, shembullin e faraonit për shembull, që thotë Allahu i madhruar, hatta idha edrakehu l'gharaku, kale amen të ardahu la ilaha illa alladhi amenet bihi benu Israel, wa ana minel muslimin, dhe thonë faraoni e thotë në momentin, Allahu thotë për faraonin, në momentin thotë që i erdi për mbytja, i erdi shpirtin fyt, tha besoj, tash besojnë atë që besojnë benu Israel, edhe unë jam njëri prej muslimanëve, prej të dorëzuarve, mirë po Allahu i madhruar nuk ja pranon, edhe prapë me citat kuranor që vazhdan, që do të thotë se njeriu xhennetin e ka në ahiret, edhe arritja në xhennet është në ahiret si produkt final, mirë po xhenneti fitohet këtu. Atje hyhet, po këtu fitohet, këtu nxirret bileta. E që do në thotë se Kurani pra është libër i cili na mëson çysh me shku në xhennet, po libër i cili na mëson çysh me meritu xhennetin duke qenë në këtë dunja. Të kthehemi te surja En-Naml. Nëse ju kujtohet, kur kena fol për emërtimin e surës, që e ka pas një shkas interesant, duke qenë se shumica e surëve të Kuranit, emrat i kanë marë si mbas ndonjë tematike që përfshi, ose si mbas ndonjë personajë që përmende. Për shembull, surja El-Bekare, për shkak se flitet për një lopë që ka lyp Allahu prej njerëzve me e prej, e pastaj ata t'u janë ngushtu vetës me pyetje, Allahu t'u janë ngushtu hala ma shumë me përgjigje, si rjedhoj e kryeneqësis t'yne, gjithsesi. Surja Ale Imran, përshkak se flitet në mesin e shumë tematikave, edhe për familjen e Imranit e kështu me radhë. Te surja En-Naml, e kemi një ngjarje kur Sulejmani a.s. merr udhë me ushtrinë e vetë, edhe kur arrinë një lugin që Kurani e qunë Wadin Naml, lugina e milingonave, e bubrecave, thotë Allahu i madhruar, kalet nëmletun ja i jetu hen nëmlu dhullu me sakinekum, la jahtimen në kum Sulejmanu e gjunudu hua hum la ish urun, një bubrec i tha, o ju komunitet i bubrecave, o ju populli im i bubrecave, thotë futuni në për skutat e juja, në për gropat e juja,
se Sulejmani a.s. mundet mi u shkel, e mi u bo thërmi, e mos me morë veç heq ai që ka shkel diçka. E kam paramendu Sulejmani njeri të rëndamt. Edhe kam thonë njeri nëse kalon me ushtrije, me kuale, me deve, me kujdiun, mundet mi shkel bubrecat edhe nuk e din që ka pas bubreca aty, po Sulejmani nuk ka qenë njeri i rëndamt, po ka qenë njeri i cilit Allahu ja ka mundësu përves tjera shë dhe me indëgju atë komunikim me zbubrecave, edhe me e kuptu, edhe me e përjetu këndshëm, pasi që Allahu thot fetebese me dhahike min kauliha, Sulejmani ka fillu me qesh për i knaqësis prej asaj që ka dëgju, edhe ka vazhdu me e falëndëru Allahun. Një bubrec të ndërru në vlazën, një krijes që ne nuk e dim prej kur dalim prej shpis, edhe dirë sa vim në gjami, ose prej kur dalim prej shpis, dirë sa ndonjoni shkon në vend punës, ose këthejet, nuk e din në përsa që si krijesa kalon, edhe nuk i vren. Krijes e pavrejton. Allahu e ka, jo që e ka përmendën në Kur'an, për edhe një sure, ja ka dhonë emnin Esaj, për një arsye. Për një arsye. Kjo është mësimi. Arsye është se, që kjo bubrec nuk i ka këshyrë punët e veta, i ka këshyrë edhe punët e komunitetit, po jo në kuptimin negativ, qysh bojnë njerëzit, se njerëzit nuk i këshyrin punët e veta, i këshyrin punët e huja negativisht. Filoni boni, filoni tha, e pash kështu, shkoj kështu, i kish bova ki kështu, kjo është negative. A me i këshyrë njeri punët e halkut në kuptimin me i thonë, o vla, rujo se ish një rëzik që atje, rujo se po të prek e rëzik. Ose, o vla, është një fitim që atje, graj që kënej se ki me fitu shumë, qëto e ka po bubreci? Bubreci ju ka thonë aty në të vetëve, e runës e Sulejmani a.s. tash mundet me nga shkele dhe me nga po thërmi. Dhe për shkak të këti kujdesi, për shkak të këti aktiviteti, Allah i madhruar e ka bo në një farë mënyre kujtimin e këti bubreci të pavdekshëm, për shkak se është përmendë në Kur'an. Tash nëse dojmë e marim bubrecin, e marim, nëse ju kujtohet në gjarjet e 5 pejgamberve që jenë përmendë në këtë sure, e na të gjithë e dim se emruesi i përbashkët, i aktivitetit dhe primtaris, punës, jetës, së të gjithë pejgamberve, kretë kjo e ka një emrus të përbashkët, aja është njerëzit me i afru të Zotit, njerëzit me i thirë në rrugën e Zotit, njerëzit me u mundu me u bosebep që të udhëzohen, të njohin Allahun, të pranojnë atë për Zot, edhe të ecin pikrish në atë rrugë, në atë drejtim edhe kajet cilën Allahu i madhruar e ka zgjedhë për njerëzit, që ne në gjuhën ose në terminologjin fetare i themi davet. Njerëzit me i bo davet. Kjo ka qenë emruesi i përbashkët i jetës edhe primtarisë të gjithë pejgamberve, edhe të këtyne të pesdve që jenë përmendë në surën En-Neml, e këtu pastaj mundu me thonë se edhe bubreci u ka një farë davetgjie për komunitetin e vetë. Se bubrecat, sikur edhe këtë krijesat tjera, përves njerëzve edhe gjinëve, nuk kanë, po mënoj aty nësë ju ka arë shpallja, edhe nuk kanë thirje për besim, nuk kanë thirje për nënshtrim, ato se cila krijes në formën e vetë është e nënshtrume, në atë kuptimin fizik edhe të natyrshëm, por nuk është thonë asë një krijes e falu, a gjëroj, jep zeqat. Kështu që bubreci që ka pas misioni i ti, po e veçanta edhe interesant janë këte është se të vetit i ka paralajmru për i rëzikut që eventualisht mundet me ju kanos. Edhe pejgamberët s'kan bo tjetër sen. Kretë veprimtaria e pejgamberve në dy pika kryesore është ngrit edhe është përqendru, mi au të rekë vretje njerëzve prej gjehneme që është dështimi kryesor edhe kalimthi prej kretë dështimeve tjera, po edhe mi au përkujtu vlerën e përfitimit të madhë, që përfitimi final është gjenneti, knatësia Allahot edhe gjenneti, po edhe krejt përfitimit tjera cilat munden me u arrit kalimthi. Andaj, i kemi dëmsime edhe do mesaje, që kalimthi ndoshta i shkon mirë me i rikujtu, edhe me i nënvizu, si përmledhje asaj që ka kemi
mësuo se çka kemi pas mundësi me mësuo se çka do të kemi mundësi me mësuo në vazhdimësi prej surës En-Neml, po dhe prej surëve tjera të Kur'anit, pse ja. E kena pa të ndërmu vllazën se besimi i pastërt edhe burimor i cili rrjedh prej mësimeve të shpalljes. Ai besimi i cili s'do të më kon i shthurën, po do të më kon i rregulluar edhe i renditur mirë, do të më kon aq i nxehshëm sikur më kon i lidhur nyje. Për këtë arsye i thojnë në gjuhën fetare i thojnë akide. Akidja, do të thon besimi i lidhur nyje, akide. Është baza e tërë orientimit në jetën njerëzore. Që do në thotë se me bo me mungu që kjo bazë, atëherë kurgjo në jetën njerëzore nuk mundet me ungritë. Kjo manifestohet në format ndryshme gjithsesi. Kur themi akidja është baza e çdo gjëje në jetën njerëzore, është fjalë shumë e madhe. Edhe rrok shumë gjan. Kur dojmë me e pa në praktikë, qysh manifestohet edhe qysh reflekton që kja, atëherë e shohim në përmjet disa pikave. Një pikë shumë të rëndësishme që e kemi pa, ose do të duhej mos me kalu pa u vrejt, derisa e lexojmë surën En-Neml, është puna e motivet. Akidja ose besimi është ai i cili e motivon njeriun besimtarin për me lëviz në kuptimin e aktivitetit ose në kuptimin e pasivitetit, me lëviz për me e bo një pun ose me qëndru pa lëvizshëm pa e bo një pun tjetër të cilën Allah ka thonë mos e bani. Motivin e hasim prap të rëfimi i bubrejtit. E hasim të reagimi i Sulejmanit a.s. i cili e ka ndigju thonjën e ati bubrecit edhe e ka prijetu një knaqësi. Edhe në atë moment, paramendoni vlazën me i analizu pozicionet bubreci me atë komunitetin e vetë, me thonë kushtimisht edhe Sulejmani a.s. me ushtrin e vetë, një dalim jashtë zakonisht i madhë. Prap po themë, edhe dalimin mes neve edhe bubrecave shumë i madhë, po na kalojmë në për bubreca pa e vrejtë, pa i vrejtë se ata egzistojnë. E të mos flasu mon do njoni prej neve që tash mu që me thonë, jo, unë e leqi i shohë bubrecat, se me thonë dikush pinkon, valla e pash një bubrecë aty, i thonë mashallati, i paske sytë si Shqiponia. Po me bo me thonë, leqi e pash, i pash dy bubreca dhe e mora vesh që ka pobojnë më abet nërmjet veti, i thonë, le, mës janë zërbishti. Pse se të njeri i rëndëm të kjas nuk vjen shpreje. Po Sulejmani a.s. s'ka qenë njeri i rëndëm. Ka qenë pejgamber të cilit Allahu i madhruar përveç pejgamberllokut edhe urtësis ja ka dhonë edhe një pushtet po thuj se të pa konkurencë në historinë njerëzore e në kuadrë të gjitha asaj ja ka dhonë edhe mundësin me e kuptu gjuhën e komunikimit mes krijesave të ndryshme që për njeriun për një men betet enigm. Po Sulejmani a.s. thash, po e shep bubrecat edhe halin e tyne, po e përjeton madhështin e vet, edhe po e përjeton knaqësin e të kuptumit asaj që ka pëthojnë, edhe me këtë rast, ajo që ka është ma interesante, se ndoshta të shumë kosh, kjo kishme prodhu arogancë, për arsye se një mret, ose një pushtetar, ose një komandant u shtrije, me një bubreca të folë që ashtu për thoa, runës e po ju shkel edhe hisë se bon men që ju ka shkel, ju kishtë thonë ushtarëve të vetë, këshërë bubrecat, edhe bubrecat po ma kanë frikën, edhe bubrecat po të regojnë respekt për mu. Edhe kjo është një loj arogance për arsye se njeriu, kër ja përshkru në vetës madhështin, si kur ka hynë një loj konkurence me Allahun fuqiplot, i cili, ose të cilit, të vetëmi të takon madhështia me meritë. Njeriu si takon kurfar madhështie, njeriu Allahu e bën të madh. Njeriu vetë kur s'mundet me u bë i madh. A Allahu vetvetiu është i madh. Edhe Sulejmani alayhis salam pra nuk e ka
madhështia, nuk e kap arroganca, po çka ban? E ban një lutje, edhe thot kështu, atë lutje e citon pra Allahun në surën Naml, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya. Zoti im, më motiva. Zoti im, më motiva që të jem gjithnjë falëndërues edhe mirënjohës për begatit të cilat mi ke dhënë mua edhe prindërve të mi. Dhe si rrjedhoje këtë motivimi për falëndërim edhe mirënjohje, wa an a'mala salihan, që unë gjithnjë të jem në vepra të mira. Tërdah veprat mira cilat, me cilat ti ki me goni knaqën, veprat mira cilat ti ki me i pranu, u edhkilni bi rahmeti kefi e ibadi ke salihin, dhe me mshirën tënde më bëjë edhe mu pjesë të komunitetit të njerëzve të mirë, pra më bëjë edhe mu pjesë të aty ku janë njerëz të mirë dhe t'jem edhe unë qate. Më motiva që t'jem falëndërues ndajteje Sulejmani, Alamet Burri, pejgamberi Zotit, prej pejgamberve shumë të njoftën, po e lutë Allahun e madhëruar, që Allah i madhëruar ta motivaj. Andaj, një të gjithë e dim edhe e përjetojmë, se njëriu kur ka besim, për një mend e ka një burim shumë të veçantë të motivimit. Gjdo punë që e bojmë na, që, edhe që kjo punë që jemi të e bëtë qëtash, me u ullë në tepe dë gjamis, me najtë në gjoj, ose si do qoftë, po me kushte minimalit komoditetit. Për çka? Valla, kom ardhë, menoj që kjo është motivi i zdo njonit prej neve, kom ardhë që tu është shpije Zotit, edhe këtu flitet për Zotin, unë e kom ardhë me ngu për arsye se Allahu me një që siloj të bimi është i knaqën. Ku pedim na, e dim bas të asaj që nga ka tregu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se këshëm ditë ndryshe, që kjo është motivimi. Vjen edhe rrenë në kushte minimale, dikush tjetër lyp komoditet ma shumë për punë nështë me ma pak e vlerë, pastaj qohësht në sabah herat, shumë herat, kër shumica e dunjas flajnë të qohësht e falë sabahin, po verës e ki sfidën me uqu sa ma herat e dimnit thuel, alhamdulillah, po ngihna gjumë, po që kam i botë ftoftit. E kështu që gjithmon e ki një gatishmëri për me u gjindë aty ku është knatësia e Zotit. Gjithmon je i gatshëm, si besimtar, thua Zot, ku më lyp ti, ku ki qefti mu me mpa, unë e që aty do t'jem. Që kjo është motive? Po ka po vjen kjo motiv, ka, ku e kema të baterin e cila s'po hargjohet as njëherë? Pikrisht të besimi jonë. Të qaj besim me cilin nga ka begatu Allahu fuqiplot, ja dhe për atë arsye tani e ka kuptimin ajo që kanë thonë, aji cili që më pesha trona, është fjallë për këta djemëteri që merën me sport, që më pesha trona, po nuk është në gjendje i organin me e qu, kërë jenë puna me e falë sabahon. Ose, që ka thonë dikush halama mirë, thotë kërë e sheni plak, të shku me shkop, me kratsh, të shku në gjami, edhe e shes e s'po mundet mu falë në kom, po falët në karik, edhe i shep plot djemëtri hesht të mos e këthy kryt ka gjami, a thot aty e mërvesh se shëndetje dhe forca nuk qenë ka në trup, por në shpirt. Pikrisht aty ku është motive. Ky motiv ja mundëson njeriut me erujt baraspeshen edhe ekuilibrin se cilit individ, edhe në aspektin shpirtëror, edhe në atë fizik, edhe në atë emocional, pastaj jo vetëm në vetvete, por edhe për te vetvetes, në relacionet ose në raportet e ti me rrethin, të fillu prej matë afrmëve, prendret, vllaznit, motrat, gruaja, ose burri, fëmijët, pastaj farefisi, e kështu me radhë, deri te çdo njeri me cilin eventualisht njeri u mundet me u taku. Për se cilin prej tyne, besimtari ka ekuilibër. E din që edhe nëse është i huj, bon me i buzqesh. E din se edhe nëse është jo musliman, bon me i bo mirë. E mos të flasëm mo që nëse është i afërt edhe musliman, që e ki obligim, pastaj edhe me i buzqesh, edhe me i bo mirë. E kështu me radhë. Një form tjetër, ose një hapsir tjetër e manifestimit të faktit se besimi është baza e çdo gjoje, është edhe se besimi islam
jep ofert për zgjidhjen e të gjitha problemeve. Do thonë jo problemet që kanë të bëjnë vetëm në rrafshin vertikal. Besimi është çështë rregullon njëri relacionet ose raportet e veta me Zotin. Çto mendojnë disa? Edhe kjo është padyshim e sakt, po është pjesërisht e sakt. Se na për një mend nëpërmjet besimit i rregullojmë relacionet tona me Allahun fuqiplot. Edhe kjo është baza, kjo është esenca. Po në momentin që kjo linjë funksionon mirë edhe çu çdohet, kjo pastaj ka me prodhu edhe shumë rrezatim horizontal nëpërmjet cilit na kena me rregullu relacionet tona me çdo kënd tjetër përveç Allahut. Pra krahas rregullimit relacioneve tona me Allahun. Pra kësaj zgjidhen edhe problemet e ndryshme. Ky besimi i joni nuk na lën me vjell, ky besimi i joni nuk na lën me tradhtu. Ky besimi i joni na bën, na motivon që të jemi besnik. Ky besimi i joni na motivon edhe na fuqizon që të bëhemi solidarë dhe bamirës. Përndryshe, ku është logjika? Njëri mu qu pasunin e vetë, mi adhon dikujt, pa na interes të prekshëm material. Zëqati, sadakaja, bamirësit e ndryshme. Pse? Pikresht për shkakt këti besimi, thot unë ja dho këto se këtë pasunin e kam prej Allahut, e di që Allahun të jetëran kam e më shpërbly, ose sikur Zoti mos të më kishdhon mu, edhe unë isha kon nevojtarë sikur kë, me një fjalë besimi i regulon shumë punë. Ky besimi joni të ndërmullazën është shumë i qartë edhe shumë i regulon mirë tematikën e ka të qartë. Tematika e besimit është këtë islami, prej A deri në Z. Prej saneve matë fjeshta, pra të arsye, më stjudo këtë qudi, veç një hadith si tja u kujtoj, një hadith cilin jo e dini, e kuptoni pse po thonë qështo. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, el imanu bidhon u se bëun e shobe. Thot, imani është 70 e ca degë, 70 e ca degëzime i ka imani, jo islami, dhe më thonë si praktikë, po imani si bindje. E këtu vjen shpreja ajo që e dim na që imani edhe islami, kur përmendën ndaraz, mundën edhe me e pas kuptimin e njona tjetërës. Që dhe më thotë, imani mundët me konë edhe bindje edhe praktikë, edhe islami mundët me konë praktikë edhe bindje. Kur përmendën bashkë, mundën pastaj me e pas kuptimin e njënës prej dy aspekteve. Thot, imani është 70 e ca degë. Alaha, kelimet la ilahe illallah. Dega ma e lartë, ma me vlerë, ma e rëndësishmja, është fjala la ilahe illallah. Fjala la ilahe illallah. Ska thonë për jambi e sallat, me e thonë. Me shka thonë, fjala la ilahe illallah. Kjo fjala la ilahe illallah, që ka dhe me thonë? Dhe me thonë, këtë fjalë do të me hapë rrugën për në zemër, aty me elon me gjithë venin edhe me u stabilizu mirë, pastaj me na e thonë gjuha, e pastaj me na e dëshmu edhe gjymëtyrat. Ua edhenaha imatatul edhe anit tariq, ndërsa ma e ullëta është që njeriu të gjej motivin edhe gatishmërin, që të largoj një pëngjes prej rrugë, një cop letër me largu. Shpesher ne ka të dalin prej gjamis, vrejmë do një dikujt i ka rani letër, ose një copë e facoletës, ose një diçka. Sprish pun me e marë, me ullë, me e marë edhe me shtin gjepë, kur dilsh të shporta e mbeturinave, me hjek prej atyhën. A ka ma mirë se me e pastru gjaminë, po a ka ma mirë se me e pastru edhe oborin e gjamisë, po a ka ma mirë se me e pastru edhe rrugën, ka heci njerëzit. Ta shkur them, a ka ma mirë, munu me e marë edhe të kundrëtën. A ka ma keqë, se me qitë pëngjesa në rrugë. E këto fatkesisht na si kur e kina kuptu të kundër ta. Allahu në kam sunë, për një vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, me largu pëngjesa prej rrugë, na si kur me konë të bombe, veç me gju pëngjesa në rrugë. E me pas njeri ju besimin edhe bindjen qysh duhet, bajgjish regulu edhe kjo puna e zgjidhje se, kur po thamë besimin amëson me zgjidhë të gjitha problemet që i kemi, edhe zgjidhje se problemeve të ambientit. Ne shpesh mahnitemi, cili do prej neve me shku me e vizitu një vend Zvicrën, për shembo, themi, mashallah, qëfar veni, pastërt, mirë, po kush e ban pastërt, njerëzit e majnë pastërt. E pa pastërt, kush e ban? Edhe pa pastërt, njerëzit e banë. Që do më thonë se vendi jonë nuk është i pa pastërt prej vetë vetit. Vendi jonë bëhet i pa pastërt kur na e bojmë të pa pastërt, ose kur na nuk e pastrojmë. Edhe na mundu me e bo venin të në Zvicrë. Edhe ma mirë, bile. Nejse. Ky besim, pra, tematikën e ka të qartë,
Po i ka të qarta edhe synimet, ku do me e qunë njerën, për arsye se Allahu, për një mend, fejnë edhe shumë gjarën a i ka bo sprovë, po asë një prej sprovave nuk është pa kuptimt, edhe asë një sprovë nuk e ka, nuk është pa rezultat, se cilin, sikur t'i shkon, sikur t'i shkon këto sprova ushtrime fizike, se cili ushtrim kish me e pas efektin e vetë. Ata prap po ju referona atyna që merën me sport, thojnë sot du mi bodo ushtrime për me e forcu qitë muskull, nesër për me forcu këto, mas nesër për me forcu një tjetër në shpinë, ku i dhjun se shka, pëse se cila levizje i ka efektet e veta. Edhe në islam, se cila levizje i ka efektet e veta në konkretizim, në jetë, çdo levizje që ti e bën në islam, edhe atëherë kur nuk e din çka e ka urtësinë edhe arsyen, ai lëvizje ta rregullon jetën. Apo ti mundesh mos më e ditë, po thjesht veç e shef vetën të dalë selamet. Zotën, ç'kjo është ajo e cila kërkohet. Andaj një prej synimeve kryesore, objektivave kryesore që Allahu i madhruar e ka çu këtë islam është për çka mi ofru njerëzve lirin, me nxjerr njerëzit prej robërisë, prej asaj robërie ku nuk duhet, e me i qit në të robërin e cila njerët shumë i bjen taman. Robëria ndaj Allahot fuqiplot shumë është e natyrshme për njerën, shumë taman i bjen. Robëria ndaj çdo kujt tjetër përveç Allahot është e pa natyrshme edhe është e keqe, është për një me robëri. E kështu që njeri lidhët me Allahon, kënej është i lirë. Nuk lidhët me Allahon, nuk ka me e shiju ndo njëherë lirin. Kemi edhe diçka tjetër, janë ndëmësime të cilat ne ofron kjo sure në përmjet prezentimit të atyne personaliteteve, atyne personazheve për cilat kemi folë një javët e kalume, që janë pejgambert e Allahot. Qysh janë përmend, është përmend Musa a.s., pastaj është përmend Davudi, Sulejmani, është përmend Salihu edhe Luti, alaihimu salatu wa salam, e janë disa, si me thonë, aty e shohim një profil, se qysh po u dash ka me qenë një burri mirë, një burri mirë, i cili mundet me arrit shumë, ma shumë, se sa ka arrit a i bubrec, të cilin Allahu e ka bot pavdekshëm kujtimin e ti, në Kur'an përshka që ati kujdesit që e ka pas. E tash na, a kemi borëzë ma shumë se një bubrec? Kemi, sigurisht, për familjet tona, për popullin ton, për ata cilët na dëgjojnë, për ata cilët eventualisht, cilve eventualisht u mungon një fjallë. A dini vlazën që ka njerëz, që kanë problemet ndryshme edhe të shumëta, edhe jetojnë në halë, edhe krejt problemet e tyne, munën me ozgjidhë me një fjallë. E qatë fjallë, ata nuk e kanë një, përshkak se s'kam pas ku me e një. Ndërsa qatë fjallë, na e një për ditë. Për ditë lexojmë Kur'an, për ditë dëgjojmë Kur'an, për ditë dëgjojmë hadithet, pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sqarime, spjegime, e kështu me radhë, e tash qato e kemi obligime dhe e kemi barë që me o përcjellë njerëzve, që do në thotë se edhe na në një farë mënyre jemi disa, s'po thëmë as pejgamber, as emisar, as dërgum, as delegum, po jemi do thirësa, jemi do njerë që duhet me reflektu, e për me reflektu duhet me pasë se cili një farë përgaditje edhe një farë profili. A i dini qka ka qenë ma elementarja edhe ma e pa diskutushmja të pejgambert e Allahot, po sasërisht të këta që përmendën këtë sure, të e pas parasysh se për nga pozita në dunja ka ndalu. Musa a.s. ka linë një kohë të persekutimet, kur faraoni i ka masakru fmitë e posa linë dhe në mashkuj, e pikrish në qatë vitë që o dashtë me i prej ata mashkuj, Allahot ka bo emar që me linë dhe Musa a.s. Por me kalzu se faraoni ba dihova merë vendime, vendimi Allahot është aji cili realizohet. Pastaj Allahot ka bo që Musa a.s. me urrit pikrisht në palatin e faraonit. E kështu me radhë. Dhe më thonë, mirë po, me një jetë gjithë një pëthuj se i shtypon. Pastaj kemi Sulejman edhe Davudin me pozicion këtë ndryshe, në bretër, njerës të pushtetëshëm, njerës me ndikim, njerës që si au ka pri shkërkosh. Pasta i kemi ata dy pejgamber tjerë, Salihun edhe Lutin, alehim e salatu vë selam. Po të gjithë këta, pavarësisht dalimit në pozicion, e kam pas
e kam pas një karakteristik, prej shumë karakteristikave të përbashta, po njo që ka në shprejhje që neve na hynë në punë, kanë qenë shumë të bindon se aji cili është me Allahun, aji ka punë të mirë. Pavarësisht pozicionit që ka, ashtë në pushtet, apo ashtë pa pushtet, ashtë i pasën, apo ashtë i varfën. Ashtë njeri me ndikim, ashtë njeri pa ndikim, nëse i ki punë të mirë me Allahun, atër dije se për një mend i ki punë të mirë. E këta, dhe më thonë, ne e kanë dhonë neve shembulin e ati cili ka pas një bindje, jashtë zakonisht të paluhatshme në Allahun edhe në përkrahjen e ti. Për shembul, shembul për marë, Musën a.s. kur shkoj aty të ajzjarri, e Allahu i folje, qa ki ndore, gjuj e shkopin e umbo shkopit gjarpën, qka i tha Allahu i madhruar, këto e përshkru në ajetin e 10 të surës Neml, la të khaf, inni la e khafu ledej il mursalun, mosutut o Musa, se ata cilët unë i zxedh, edhe bon emisart për cilësit e fjales time, ata kur s'kan arsye me u friksu. A i cilë është në rrugë të Zotit, s'ka arsye me u friksu. Pra kjo e bon njerion të gatshëm me u mbështet në Allahun fuqiplot, e mbështetja në Allahun është një gjë e cila e regulon shumë jetën e besimtarit. Edhe për këtë arsye besimtari ka shumë nevoj për këte. Njeriu do tjetë i mbështetur në Allahun fuqiplot si rjedhoj e njohurive që ka për Zotin. Sa ma shumë ta njofë Zotin, ma shumë kemë mbështet në te. Po sa ma shumë ti mbështet është Zotit, e mërvesh se jënë do punë që vetë Zotin mundët me i kry. Edhe mbetën kompetencët ti, mbetën pjesë e pushtetit ti. Por edhe jënë do punë tona që për neve janë obligime, ani pse jemi të mbështetur në Allahun fuqiplot, po janë obligimet tona përshka këse është ajo fusha e ngushtë e veprimit tonë, që ndoshta kur gjo nuk më varët prej saj, po kryesorja na e bojmë punën tonë, e kjo është njeri përves tjerash me i kry punën e sebepeve të ndryshme, duke të regu kujdes maksimal në punët si po i bojmë. Në rrëmë vazën, një gjotë duhet të kuptojmë si besimtarë. Nuk e kemi obligim veç me punu, po e kemi obligim me punu, me i kry obligimet, po me i bo mirë. Allahu danë, sigur se na kam su pejgamberi a.s. Allahu danë që kur ndo njëri prej juve e bo një punë, me e bo qysh, me e bo perfekt. Perfekt në kur që së në bojmë, se si jemi as vetë perfekt, po do të me u përpjek. Me thonë, o Zotë, që ka që mujta, te edhin ma mirë se onë, po sigur të kësha mujta edhe 1 mm ma mirë me bo e kësha bo, po s'po mojmë ma mirë me e bo. Pra mos me i bo punë të punë të shkele shka. Pastaj, pejgambert nga kanë tregu se kër është në pyetje parimi edhe kauza edhe besimi, atëherë ajo nuk i nënshtrohet diskutimit, asë nuk i nënshtrohet kompromisit. Nuk ban njeriu me hjek dorë për parimeve për të arritë diçka e cila është kalimtare, e kësaj bote. Dhe tjetë pozitë, ose pasuni, ose autoritet, ose qka do qoftë. Pastaj, pejgambert nga kanë mësu se njeriu me gjithate edhe në punën e ti, edhe në aktivitetin e ti, duhet me pas prioritete. Ti mund është me thonë, i kam 100 obligime. 100 obligime i kam. A mund është 100 obligime për njëherë me i kry? A mund është 100 punë me i bo për njëherë? Së mund është. Po e zonë, e ki një gazmend, ose e ki një qka do qofë, po dhënë me e thirë 10 persona. Thu, filonin, kam qefë me i pas. A i thirë tomë për njëherë së mund është, duhet Qysh e banë rënditjen? Rënditjen e banë si mbas rëndësis edhe peshës që kanë obligimet në këtë rast. Kështu që besimtari e din se qysh rënditjen ato obligime. Pastaj, pejgamber të Allahut, ne i kanë dhonë edhe domësime që lidhen shumë edhe me, jo thjesht dhe me sinceritetin tonë, se dikur është thotë, qërë unë e kam për hirtë Zotit, mos syni vërë së mbanë, mirë është kjo, kjo është jashtë zakonisht shumë mirë. Shumë është mirë. Mirë pa. A do të qëtu më nalë besimtare? Sigurisht jo. Do të me e pa dhe gjendin e atyre me cilët ti komunikanë. Nuk është zdo gjo, nuk është zdo e vërtet që detyrimisht si të thush ti e ke përmbush obligime. Me paskon ashtu, pejgambert e Allahot, sigurisht që këshim pas shumë sukses. Mirë pa atan mes tjera është kam pas, e kam pas një kujdes dhe veçanta dhe këto e kam dëshmu me veprat e tyne, se sa e kam posë parasysh cila është gjendja e njerëzve, mos po keq kuptohen, mos po kështu, ma dje, kam posë atë shumë sabër pejgambert e Allahut, sa që
janë mundu me njerëzit e tyne në format më të ndryshme, në të gjitha format e mundshme. Si thojnë, tu i përgdhel, tu i lmu, veç për me afru tek Allahu i madhruar. Atë gjendje, dhe më thonë, të atyne të cilve u drejtohemi edhe u flasim, pa dyshim që duhet me u mundu me marrë vesh prej të gjitha aspekteve, me marrë vesh mas pari. Një njeri që përdu me i folu në për besimin e drejt islam, a ka i nëjfar besimin në zemrën e ti? Dhe ki duhet me e sërënjohës një besim të gabum për me i dhonë hapsir besimit drejt, ose bëma kia është total ignorant, his kur gjës din, s'ka kur far besimi. Edhe ky, dhe më thënë, e ka një gjendje e cila duhet kjetë parasysh. Pastaj, në praktik, a ka diçka e cila mundet atë me e pengu për me e kry një pun të caktume? Ka plët njerët që thojnë, vëllaj, shumë falë, po përdojnë a me ilonë dhe pun tjera. Do të mja ditë halën edhe ati, s'po thëmë për mi thonë, hajtë se kur t'i krysh ato pun, vjen falësh, mirë po me e ditë me se cilin qysh me komuniku. Në rrëmë lazën jam shumë i bindon që me pas parasysh na, ose, me e marë seriosisht Kur'anin, me i lexu seriosisht surët e Kur'anit, ose tematikat e surëve të caktume, pa dyshim që ja këshim pa hajrin shumë, mirë po ishim aftësu edhe ishim ngrit, edhe gjdo, mos thëm gjdo javë, po gjdo 4-5 javë, ka një tematikë që e këshim trajtu, besoj që e këshim pa vetën duke avancu për arsye se edhe ata që shkojnë në për shkolla, qështu si kur ju ligjërata në gojnë. S'po du me thonë që këtë që po ju fletë juve është ma i zoti se ata që flasin në përshkolla, në për universitetet ndryshme, po me gjitha te, e theme përgjithsi të plotë, se qëto fjallë të Allahut fuqi plotë, s'ka kosh që mundet me thonë diçka ma bukur se kja. Andaj, me ilon, ose me ilon hapsir, mi a qilë rrugën që këto fjallë të zotit me dëpërtu në zemrat tona, në momentin që gjenë rrugë, për të zemrat tona, ato fjallë pas taj edhe, ato mësimet, Kur'anet, kanë me shkaktu ndryshim njetët tona. A ndryshim gjësësi ka me kompozitim. Allah në e mund të softi, inshallah. Në më thonë me sonë të përfundum me surën e Nëmël, do të vazhdojmë, po jo sot një javë, as sot dy javë, po sot tri javë, inshallah. Kështu që dy të mërkure i kemi pëshem, pa uzë, bi edhe një la, i bje fillimi i tetorit, ndo këtë dy tetorë, nëse zgaboj është e mërkurja, është dersi i ardhëshëm, me një sure tre, inshallah, e mërë një vesh kur të vini cila ka me qenë. Ajo, Allah është për blethë për mëndjen, subhanëk Allah, më mëhamdik, e shëtë në lehë, në stakë rëkë e të bujë lejke.